Zyrat e agjensisë OKB-së për refugjatët palestinezë janë dëmtuar rënd gjatë një sulmi izraelit në kampin e refugjatëve në Pregun Perëndimor. Agjencia zyrtare palestineze e lajmeve raporton se buldozerët izraelit e kishin shkatëruar plotësisht godinën e UNRWA-s Ruas, por shteti hebre mohoi që ta kishte dëmtuar selinë agjensisë në kampin Nur Shams. Ai deklaroi se militantët kishin vendosur eksploziv në afërsitë të ndërtesës dhe kishin shpërthyer atë për të eliminuar trupat izraelite, duke dëmtuar godinën. Incidenti erdhi pasi parlamenti izraelit miratoi këtë javë ligjin që i ndalon agjencisë së OKB-s të veprojë në Izrael dhe në territoret palestineze. Shteti hebre akuzon UNRWA-n se mbylli syt përpara pranisë së militantëve në radhët e saj, gjë që përgënjeshtrohet nga agjencia. Ligji i miratuar hyn në fuqi pas 3 muajsh. So we say this very, very clearly. UNRWA is part of the past. Ne po e themi këtë shumë qartë. UNRWA është pjesë e problemit. Antarët e saj morën pjesë në masakër. Dhe tani është koha që komuniteti ndërkombëtar, duke filluar nga Kombet e Bashkuara, të rishikojë dhe të bëjë atë që duhet për të ardhur në ndihmë palestinezëve, në vend që të përmbajë ideve të hershme mbi agjencinë tek e cila janë infiltruar në mas militantët që po e keqpërdorin për qëllimet e tyre. Taken over and eventually massively misused by the terrorists. Agjencitë shumta të OKB-s kanë dalë në mbështetje të UNRWA-s, duke e cilësuar atë shtyllën kurrizore të organizatës për aktivitetet në Gaza. UNRWA ofron arsim, kujdes shëndetësor dhe ndihma për miliona refugjat palestinez që datojnë që nga lufta e vitit 1948 dhe krijimi i Izraelit. Familjet e refugjatëve përbëjnë gjithashtu pjesën ndërmuese të popullsisë në Gaza.